shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin në motit për sot dhe nesër, si pas të donave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Moti, ditën e sotme, u dominua nga pashëndrueshmëria, duke bërë që në pjesën lindore të vendit të kemi vranësira dhe kthjellime. Përkohësisht, në zonat jugore, ato juglindore dhe lindore, kemi patur edhe reshëshiu me intensitet të ulët. Në formë të lokalizuar, në juglindje kanë dominuar edhe shtrëngatat afatshkurtër. Era ka frërë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi në shpejtësi 1-6 metër për sekond, dhe për gjatë vijës bregdetare, era ka fituar shpejtësi deri në 8 metër për sekond, duke bërë që valzimi në dete të jeti forcës 1-2 balë. Temperaturat u regjistruan me vlera nga 12 gradë në orët e mëngjesit deri në 29 gradë Celsius në mesditë. Përsa i përket ditës së enjte, moti do të nisë me kthjellime dhe vranësira. Në mesditë do të ketë edhe dendësim të tyre duke shkaktuar reshëshiu, të cilat në pjesën lindore do të marrin karakter shtrëngatash me rufe. Pas dite, situata do të vijë në përmirësim, duke bërë që moti të jetë kthjellët në zonat bregdetare edhe ato të ulta. Era do të frymë drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi 1-6 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 8 metër për sekond, duke bërë që vajzimi në dete të jetë i forcës 2 balë. Temperaturat parashikohen me rënje, duke u luhatur nga 11 deri në 27 gradë Celsius në mesditë. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit në gadishullin e Ballkanit përgjatë ditës së nesërme. Rajoni do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të pashëndrueshme, të cilat do të cilin mot me vranësira të dëndura dhe kthjellime, veçanërisht në bregdet. Reshet e shiut, shtrëngatat dhe rufet do të përfshin pjesën jugore dhe atë veriore të rajonit, duke sjellë kështu rënjen e ndjeshme të temperaturave në këto zona. Përsa i përket kontinentit evropian, ai do të jetë në ndikimin e ndryshëm të situatave meteorologjike. Gadishulli Iberik do të dominohet kryesisht nga moti qëndrueshëm me vranësira dhe kthjellime. Qendra ciklonare e vendosur në ishujt britanik do të sjellë shtrëngata shiu dhe rënje temperaturash në Britani, në vendet skandinave dhe ato të Beneluxit. Qendra e presionit të ulët do të ndikojë pjesërisht edhe në mesdhe, duke shkaktuar mot të paqëndrueshëm. Tu kemi përfunduar. Unë falenderoj për vëmendjen. Bashkë më takojmë.